Prej kohë është këngëtarja e njohur Fifi ka lënë të kuptohet se është një lidhje, madje shpesh ka bërë dedikime të ndryshme romantike në rrjetet sociale. Ajo ka treguar më herët se emri i djalit misterios fillon me X. Ndërsa në dedikimin e fundit të Fifit në Instagram, emri të cilit është fshehur por jo mjaftueshëm, është bërë shkas që të kuptohet se kush është gjëja e famshme. Bëhet fjalë për Giulio Tabakun, një djalë simpatik nga Shqipëria me të cilin këngëtarja është në lidhje. Burimet pranë Prive.kal kanë konfirmuar se romanca mes dyshes ka kohë dhe gjërat mes çiftit po shkojnë shumë mirë.